Shkolla e mesme komunale e Bujqësisë Mosha Pijada në Tetov sot ka shënuar 78 vjetorin e themelimit. Në një manifestim solem në hotelin Lirak, udhëheqësia e shkollës ka ndarë mirënjohje për profesorë të cilët punojnë 10, 20 dhe 30 vite në këtë shkollë. Gjithashtu nga udhëheqësia i ndan mirënjohje edhe drejtorit të kësaj shkolle, Petar Gligorov, i cili është 42 vite në këtë shkollë dhe së shpejti del në pension. Në këtë manifestim ka marrë pjesë edhe kandidati për kryetar komune në Tetov nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare Sadi Bexheti, i cili premtoi sallë sporti për këtë shkollë dhe do të përkrah financiarisht dislokimin e fermave. Dëshiroj t'ju them se si shkollë me një numër të madh nxënësh meriton që edhe ju të keni një sallë sportive. Do të mundohemi që në afat sa më të shkurt kohor e njëjta të jetë e ndërtuar për arsye se kontrata me realizuesin është e nënshkruar dhe deri në fillim të vitit të ri shkollor do të jetë e ndërtuar. Gjithashtu gjatë periudhave verore do të vendosim konstruksionin e çatisë në ndërtesën e re të shkollës që të mos ketë probleme gjatë periudhës dimrore. Ekziston edhe një problem, e ato janë fermat. Unë personalisht do të mundohem për dislokimin e tyre në fshatin Zherovjan, që të punësuarit të vazhdojnë me punë. Këtë sigurisht e dini, se edhe gjatë kohës me drejtorin e ju, kur kam qenë rektor i Universitetit Shtetëror të Tetovës, jam angazhuar maksimalisht për dislokimin e fermës. Ndryshe, kjo shkollë është themeluar në vitin 1923 dhe është ndër shkollat më të vjetra jo vetëm në Tetov, por edhe më gjerë.